Po kom Qysh ja problem njerëz se arsyetoni me këtu? Jeta kulturore që një kohë që disa vite është, s'po di pak, u zbe pak, jo veç këgja shumë, apo din. Nejse tash tri teatret qytetit, krye qytetit janë në renovim, apo din. Është Qashtu pak është edhe mirë kjo, Miloni. Okej, teatri kombëtar ka bu një farë lloj zgjidhje momentale, po ajo po zgat, festivale, diçka, apo din, veç janë të shku të... është pak problem, apo kupton? Jeta natës... Pse, nuk apo është ka që- kërkesë, për shembull me shku me pa një shfaqje? Ti ka kërkesë, pa dyshim edhe është, funksionon, apo kupton, po unë po të them, në krahasu me para 2 vite, vallojnë, apo din, shta pak im lodh pak, apo din, se s'po ki ti po dosh me menu ku me i qu që ata me pas një feedback të mirë, apo kupton? E në Gjakova, e një kona, keni vizitu Gjakova. Po, fenomenal. njëri, i kum qu, i kum qu edhe në Gjakovë. Sëgjuki, Fenomenal. fenomenal. Vetë i njëjtë, apo din, kush e ka sëgjukun më të mirë. Qebapat fenomenal, samunat fenomenal. Perfekt. Unë të Mirë, Gjakova veç kom fjet, vëlla. A s'pas ke pa kur gjati? Najn, ku gjo shumë po, se edin isha lodh qatë ditë e veç kom flet. E S'di shumë tjera po. qyteti, Prizrana, e një konë, Prizren, po, Prizrana. po, po, Qebapat Prizren, fenomenal, qebapi, sëgjuki kush e ka më të fenomenal. mirë, qashtu. Njëjtë, apo din. Shumë mirë, shumë mirë. Diçka Ja, po tjetër? kështu buk me ungër u kon mirë. Po i na shku në Gjilan i kum qu, kur i na Gjilan, i a. Po po, Gilan, se po, ka nolë të masane- kumbin, tha dilni, tha shku, shtu i najnë, tha jep, jepi për Prishtinë, s'u kum dol. U Edhe aty kthym në prap. kanadezëve tash më s'dilni. Po masanej na te Badovci pak a bedin çfarë. A, kur i na nol aty te oqeani Badovcit, aty u kon shumë fort. A, fen, Aty u fenomen, kon, veç, çka u kon shumë e keqe, bërllëk ka pas shumë. autokton, Po, po, autokton, na rren. Man, Ka bërllok, ka po. pas shumë bërllëk. Qysh ka mundësi vëllai njëri ka shku aty mu knoq, e ke po ujin, je knoq, e re ke lon liminkën që aty. Najn. Po, dhe ku me di që ka S'na ardhur. pengon, s'na A mo pengon. shumë ka pas. Interesant. Lutem, fenomenal. Varoj po, E durojmë, po që varojnë vetë shumë e ka bojmë, pas. a bedin. E tjera Masanej na, qytete, po, në Ferizaj, Ferizaj, për na, shembull? Po, po, në A, Ferizaj, po. Ferizaj, krejt muhabeti fenomenal dihet, edhe aty krejt muhabeti është taverna, A, okej. fenomenal. Po, a. Edhe muhabeti po bëj kryesor. Shka ish muhabeti kryesor. E në Ferizaj ish çka u kon Ferizaj edhe shka u bo Ferizaj. Po, Ja, se u po. ndërtu shumë. U ndërtu fenomenal. I na enë të nën kalimat aty veç i na sill. Po varoj Po shumë dhe, a mirë. bedin do pjesë të reja sa në mja. E, tregu këto që janë vende ato- tjera, nejse Vushtre, A, Mitrovic, Vushtre, qebapin e madh. A i një kona jo? Najn. Qebapin e madh Vushtre, sëgjukin fenomenal. Vushtre, a? A, Mitrovica tha o mshela, dit i shkon mshele dhe Vushtre patëm me dhe kalu kena edhe pi aty çaj, fenomenal, ja. po I kum pi punoj ke 12 çaj. Mitrovica dillëm, Po. dillëm duket. Pas ki pi qaj në Vushtre. Ja, po kum pi çaj. E, re, ish kugjo i mirë. Kugjo E diku tjetër, një stag ose në... Po, Plot vende qëra, që kem. Inshallah se prek dora njerit. Qashtu, Qaq ta mirë. kështë të thonë, do me thonë, patmirësisht na e kena natyrën e kena, vedin, ka na ka jap Zoti edhe anena është kënaqësi edhe për neve, apo unë për çta ja kum nis realisht, apo kupton, që tash kum punu vullnetare san, se unë pëlqen o vëlla del kënaqesh, çat të sheh syni është bukuri. Edhe për Po, pej mos mi hin hek. Qa prek njeri, po, Mos ashtu. mi hin hek, për pej diçka fenomenale shka e bëj ke ma të veçantë pejen. Aha. Edhe shka ish shumë interesant, që bapat edhe sugjukin i patën fenomenal. Në pej. Edhe peja, aty, po. perfekt. Okej. Po, Po, jo. Skarën e kena natë, e dina. Po, ja, kështu jetojnë, i bojnë atë mirë ata.